السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemi një pyetje, thot, a ka mundësi të na tregosh më gjërësisht rreth Akikas? Rreth Akikas. Bismillah, alhamdulillah, wahdahu wa ba'd. Akika është një gosti e cila bëhet me rastin kur dikujt i lind një djalë apo një vajzë. Dhe kjo bëhet në ditën e 7 apo edhe më vonë, sipas mundësive. Akika është therja e dy dëshve për djalin, kurse e një dashi për vajzën. Dy prem për djalin, një prem për vajzën. Edhe therët, edhe bëhet një gosti, thirën njerëzit. Po lejohet edhe rezervimi i mishit prej prerjes së Akikas. Mbas haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ka bu edhe ai vetë, edhe ai ka bu prerjen e tyre, çka disa për djetarë kanë thonë së është obligim. Disa për djetarë kanë thonë së është obligim. Dhe në basë sajna, në basë një haditit për jambiri sotëm, që ka thonë është robi është peng i prejres e kurbanit. Ka thonë se kjo hadita lëdën në obligshmërin e prejres. Disa për djetarë tjerë kanë thonë se nuk është obligim, po është sunet. Në qovë se që në ven kishë problem, në qovë se nuk e që në ven, nuk i gjuna. Dhe Akika bëhet për ata që kanë mundësi, për ata që s'kanë mundësi, nuk bëhet, nuk është obligative. Çdo gjë në Islam është çka la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allahu thotë në Kur'an se Allahu nuk i ngarkon askë më shumë sa që ka mundësi. Pejgamberi ka thënë hadith, idha amartu kum bi shay'in fa'tu bihi ma stata'tu. Kur ti urdhëroj me diçka, thot pejgamberi sa qënë në vend ato sa këni mundësi. Mi për në qofë se pas një kohë, ti për të mundësia, është mirë, është preferohet. Qofë se nuk është farës, në qofë se nuk është obligim, vajgjem, atër qka, është një sunet i forë, që i ka bua vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një përshenjave të islamit, të njohura, për suneteve, i cili praktikohet, në vazhdimisht për njerëzit sa e njohin këtë sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është ajo pak mënyrë përmbledhëse rreth Akikas, të cilën do të më bëj prindi për fëmijën e vet kur ti lind. O sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.